Ajo çfarë është e rëndësishme që është kërkuar qartësisht nga unë, pas për vetëtimin në fakt, është që të gjejmë atë që është spirale e bashkimit. Dhe spirale e bashkimit të konti për është mundet. Palët, minimalisht fillojnë të marrin shkurim. Se? Sepse pikërisht aty në bazë do duhet të qetësojnë shpirtra dhe tyre. Bashkimi bëhet pikërisht duke qetësuar shpirtra dhe tyre, sepse këto 6-7 muaj është zhvilluar një luftë lincime, gjurë e dhunshme, cila ka dhënë gjurmë tek ata. Është detyrimi ynë personal, njerëzor, politik, që të japim sinjale. Ama sinjalet nuk mund të jepen duke pushtuar se vinë. O sinjalet nuk mund të jepen duke ardhur në mënyrë të dhunshme në mbledhjen e grupit parlamentar, se zoti Berisha bën, ndërkohë që nuk është pjesë e grupit parlamentar. Ka një vendim gjykatës së Kalibeut. Të lutem, ka një vendim të parlamentit, i cili në datën 10 shtator ka konstituuar se cili është grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Gjithë e dim tashmë që Zoti Berisha nuk është pjesë. E për këtë arsye, për të gjetur gjuhën e përbashkët, siç është thënë disa herë, edhe nga deklarata për qëndrimet e grupit parlamentar më parë, për pjesësisë partisë, për të gjetur pikërisht të gjuhë të përbashkët, ca akte të rëndësishme që percepohen nga njerëzit duhen bërë. Cila, e para, ndërprerja e në njëhershme e gjurës linçuese. Para. E dyta, proceset paralele që zhvillohen me iden për të theluar nga sin nuk janë të shëndechme dhe nuk janë të sinjale të bashkimin. Nuk ka se si. Kërkesa jon e përsëritur është që të ndërpriten pikërisht kjo gjurë dhe këto procese të njanë që demokratët në bazë të bashkohen dhe duke u bashkuar ata pikërisht kjo është hapi i parë, i pamjaftueshëm, hapi i parë, i pamjaftueshëm drejt bashkimit, sepse ne duam bashkimin, duam bashkimin drejt fitores. Dhe tjetra çfarë është e rëndësishme? Që të jemi bashkuar, por mbi të gjitha që të jemi fitues, ka një gjë që është e rëndësishme. Ashtu siç njëri prej përfaqësuesve ishte të shkruar, për të gjitha arsyet e veta, ndërmori të pasionet me dorëqen e vet, e njëjta gjë, si simetri, logike, jo si kusht, jo si kusht, por si një nevoj e njerëzve të poshtë, si një sinjal i fort bashkimi, që edhe këmë të fëmë përëmë të fëmë të fëmë të fëmë të fëmë. Atërë, unë besoj që ne kemi detyrë, besoj kusht do, ka detyrimin, pa u lodhur, që ta kërkojnë të fëmë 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 të f